Pogradeci njihet si qyteti luleve dhe bashkia Pogradec është kujdesur mjaftueshëm për vendosjen e tyre, duke filluar që nga sheshi i trëndafilave rreth rrotullimit apo çelulishte e këtij qyteti. Por nga ana tjetër janë edhe subjektet private që kanë mundësuar dekore me lule. Por ajo çfarë i shqetëson është se qytetarët kalojnë në sheshe trotuare apo në afërsi të subjekteve dhe vjedhin lulet, edhe pse këto ambiente monitorohen nga kamerat. Por qytetarët nuk e vrasin mendjen ose ndoshta nuk janë të informuar se çdo subjekt, sheshe apo trotuar monitorohet nga kamerat. Nga subjekte private, ashtu edhe të atyre që janë vendosur nga ana e bashkisë Pogradec. Të gjitha këto dekore që janë të vendosura në ato që përmendëm më lart, janë me qëllim që këtij qyteti apo ambiente të ndryshme që frekuentohen nga të gjithë të mos i mungojnë lulet. Të gjitha ata personat që do të kapen duke vjedhur dekorin e luleve do të zhobiten si nga ana e kësaj bashkie, ashtu edhe nga subjektet private.